Mirëmëngjes, përshëndetje të gjithëve. Shtunë 30 qershor, dita fundit e qershorit, takojmë së bashku me faqet e para të gazetave që të gjeni sot në kioskat e Shtypit. Le të shohim titujt kryesor të tyre duke nisur nga gazeta shqiptare. Infermierët na ulën pagat e çojmë në gjyq. Anomalia, studentëve të viteve 2002-2006 nuk u njeh diploma e masterit. 4.000 profesionistë të shëndetësisë rrezikojnë përgjysmim rroge. Shoqata, faj fakultetit. Ministria e Arsimit do ta zgjidhim. Betejë me armë në kino studio i plagosuri, nuk i pash atentatorët. 23 të shoqëruar në komisariatin nr. 4. Dyshimet e policisë nga plagosja e vjetër te droga. 36 vjeçari nuk e di motivin e sulmit, nga Ina Alkanjarin faqen 6. Ndërtimet pa leje, kompensimi 157 pronarët që ndajnë fondin 167 milion lek. Robert Ndrenika, kam qënë dhe jam për një teatr të ri. Krasta, jo shembjes. Me syt nga gjykatat, koncesionet, abuzimet mund të ndalen me një mënyrë të re. Fletiati u vra barbarisht në Itali, sillet në Shqipëri trupi i Angela Meçanit. Shëmë tani titujt kryesor të suplementit Bluetooth nga Pamela Alia e gjeni në brendësit të gazetës shqiptare. Barbie dhe Ken, dasma luksoze e afërdita dreshajt. Detajet e ceremonisë modeles nga Kosova dhe hokeistit ku shuftua nga Tirana. Klodiana Shala, pengu më i madh i jetës. Hana Noka, një modele regjizore. Faqet 2 dhe 3, negociatat, Edi Rama nderon 4 ambasador, Basha dështim. Në analizat që mund të lexoni sot në gazeta shqiptare, nga Miodrag Soric, Putin i fiton, Trumpi jo, nga Deutsche Welle. Nga përparim Kabo, antarësimi në Bashkimin Evropian si lexohet jashtë propagandës së partive. Këto janë qenë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Ne shkojmë tani tek Panorama. Lista e përfituesve ATP ndan $1.6 milion. Pronarët që kompensohen. Lista e re agjencisë së pronave me familjet që marrin kompensimin për tokat e zona nga ndërtimet pa leje, si ndahen $1.6 milion. Shembja e teatrit, ngjarje e gëzueshme. Artan Imami replik me Lubonjën dhe Derhemin. Letra, apeli 59 artistëve që vazhdojnë protestën. Teatri të rikonstruktohet. Shohim titujt tani të suplementit Panorama Plus. Blero ndahet edhe nga e fejuara pas divorcit të parë. Marina Vjolca rikthehet pas martesës. Klea Huta i rëmben programin motrës së Drena Bazit. Kledi Kadiu martohet me partneren 18 vjet më të re. Shohim titujt të tjerë. Vlerësohen 4 ambasador. Basha flet për protesta. Rama kemi 12 muaj punë për negociatat. Lëviz Albania me syt nga gjykatat, si ndalen abuzimet me koncesionet. Gjykata drejt kolapsit, 11 kryetar pa mandate. Pritet Këshilli i Lartë gjyqësorit. Ministria tërheq vendimin, bisedime për diplomat e infermierëve, nuk ulen pagat. Opinion, letër për gëzimi i Ramës për negociatat dhe shembjen e teatrit nga Gronjek Markaj. Nga Arsej Dagjyli, vendimi mbi moshapjen e negociatave dhe dimensioni i zhvillimit. Këto kanë qenë titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Nga Panorama ne shkojmë tek Telegraf. Milionerët shqiptar, 10 depozituesit që zotrojnë 500 milion euro në banka. Departamenti mbikëqyrjes bankare në Bankën e Shqipërisë raportoi se depozitat e individëve mbeten baza kryesore e kursimeve, ndërkohë që individi ka rënje, llogaritë e bizneseve shënojnë rritje marramendse, ulja e peshës së lekut, rritja e valutave të huaja dhe ekspertiza e plotë. Artistët peticion kundër qeverisë. Parlamenti shqyrton të enjten që vjen projektligjin për shembjen e teatrit kombëtar, ndërkohë që aktorët parlemërojnë për shkallëzimin e protestës. Falsifikimi i firmave dhe qëndrimi i profesor Fugës për ballabanët. Në titujt të tjerë të Telegrafit.
paralizimi i gjyqësorit, kolapsi i reformës në drejtësi, 10 kryetar gjykate pa mandat, 11 të tjerëve u mbaron brenda 2018-ës. Eksodi i bluzave të bardha, përballje me kuotat zero në arsimin publik dhe 2.000 euro tek privati. Ministria e Arsimit ja zgjidhja për infermierët. Fluturimet drejt Vjenës, konkurenca i kërkon aviacionit civil të rrit transparencën dhe të ndërhyjë kur ka çmime abuzivisht të larta. Udhëheqësit e BE-s me Shqipërinë shihemi në dhjetor 2019 nëse ka progres. Rama, Brukseli krijon mekanizma djallëzore, Basha gati opsioni i bojkotit të parlamentit. Dosier Bernard Zotaj, misionarët anglezë gjatë luftës antifashiste nacional çlirimtare. Shkojmë tek opinionet, merilindjen nuk do të ketë integrim për Shqipërinë, thot Ina Zhupa. Shezai Rokaj, arroganca e mazhorancës dhe real politika. Ruajtja e mjedisit përmes kontrollit nga Xhulieta Çelaj. Të faqja e parë e Telegrafit, ne kemi mbritur tani tek faqja e parë e Shekullit, shohim titujt kryesor të Shekullit, rezoluta për refugjatët, qendrat e pritjeve brenda territorit të BE-s. Samiti i Bashkimit Evropian për emigrimin, 12 pika për refugjatët. Palët nuk janë dakordsuar për vendet ku do të shpërndahen refugjatët. Reportazhi Shqipëria premtimi i thyer për luftën ndaj drogës. Pallati i Kulturës është dënuar me vdekje, do t'jepet me PPP. Hekuran Hoxhalli, inxhinieri tregon shkaqet dhe fajtorët për përmbytjen e bibliotekës dhe planin e fshetë për ta shkatruar. Vladimir Lulaj nuk ka forcë politike që të shembë frymën e artit tonë. Shkojmë në titujt të tjerë, audio përgjimi, Artan Lame vartësve, mblidhni vota për PS-n ose ikni. Takimi përpara zgjedhjeve të qershorit 2017, kreuja Luiznit shantazhon vartësit që të angazhohen në fushat ose do të jesh nga puna pas një muaji. Miratohet fondi, tokat e zëna, 157 pronarët e Truallit që dëmshpërblehen, kompensohen 16 pronarë që kanë pranuar të marrin kompensim jashtë radhe në agjencinë e pronave. Kjo ka qenë dhe faqja e parë e Shekullit. Ne shkojmë tani tek Mapo. Raskapitja e fundit. Karikatura e Bujar Kapexhiut është frymzuar nga miti i Sizifit. Bashkimi Evropian i vendos Shqipërisë semaforin portokalli, ku pritja për të ecur më tej varet nga qeveria jonë dhe jo vetëm. Rrugtimi Evropian 27 vjeçar me shpresa, nxitime, ngecje dhe kthesa të frikshme. Në faqe 8 dhe 9 ja kushton Mapo pikërisht çështjes së Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, negociatave të tanishme, por dhe historikut të gjithë këtyre viteve. The Economist, Netflix Economics, giganti i teknologjisë që të gjithë po e shohin. Editoriali ditës nga Ervis Iljaza, reforma në drejtësi, reforma që afroi dhe largoi negociatat. Kristaq Xharo, nëse mbijetesa e NATO-s është në rrezik, a ka Shqipëria një plan B? Klementin Mile, nderi i humbur më shumë se një herë i Fatos Lubonjës. Toyotat me euro, Balla dhe Basha do të përballen në gjykat më 10 korrik. Botuesit 10 autor shqiptar për Stinën e Nxehtë, librat e pushimeve, Visargjiti kujtesa e një djali është në natë, nga Sebastiano Grasso. Këto kanë qenë edhe titujt e faqes parë të Mapos, në versionin e saj Mapo Weekend, për të shtunën si për herë, shkojmë te Koha jon. Urimet e hidhura diplomatike dhe Rama është titulli i madh i faqes parë të gazetës Koha jon. Qeveria vijon festën duke thënë se negociatat u hapën, tamam si dasma panuse. Kryeministri shpërndan dekorata për zyrtarët që luftuan në frontin e Bashkimit Evropian dhe flet për tekat Holandës. Përgjigja diplomatike e ambasadës në Tiranë, për gëzime, por në vitin 2019 duam rezultate konkrete kundër korrupsionit dhe krimit që të merrni statusin. Për fjalë për përgjigjen e ambasadës holandeze në Tiranë.
Basha Balla është garantuesi i kalimit parave të drogës së bandës së Elbasanit. Taulant Balla, Bashat paraqitet në gjyq ndaj tij janë 3 padi penale. Shpikja e KM-s s'ka armiq të brendshëm, armiku është opozita, nga Artur Zhej. Nga Strit Patozi, një këshill për gjuetarët e moralit. Nga Adi Krasta, propaganda e neveritshme e qeverisë. Petrit Vasili, kryeministri gënjen për negociatat. TAP 14 milion euro për investime sociale dhe mjedisore në Shqipëri. Manit Adrian Guri, shahisti 11 vjeçar, shpallet kampion kombëtar në kategorinë nën 14 vjeç. Të ishin edhe titujt e Koha jon, dhe ne tani shkojmë tek sot. Pas vendimit të Bashkimit Evropian, paralajmërojnë deputetët e Partisë Socialiste. Lufta antikorrupsion nis me dosjet e bujshme. Berisha, Basha dhe Meta nuk i kanë larë hesapet me drejtësinë. Rama mesazh politikës, askush nuk e ndal dot SPAK dhe byron e hetimit. Meta tentoi prishjen e koalicionit për shkak të reformës në drejtësi. Kapja e 3,4 milion eurove, prokuroria nis hetimet ndaj Bashës për nxjerrje informacione. Gjykata cakton datën e përballjes me Ballën. Spartak Braho, Jasi Lulzim Basha dekonspiroi operacionin për kapjen e 3,4 milion eurove në Durrës. Prokuroria ta marrë në pyetje. Bardhet skema që do të ndiqet për arrestime në nivelet larta. Rol kyç i LDKP dhe drejtoria e pastrimit parave, politikanët në skaner për pasurit. Qeveria mbyll sot turin e llogaridhënies, të gjithë ministrat në ankth, askush nuk e ka vendin e sigurt. PSD marrin vendimin, nuk do të ketë ndryshim të sistemit zgjedhor, Basha nis luftën me aleatët. Gjermani-Holand rrëzojnë opozitën, BE vlerësoi reformat, presim rezultate konkrete nga zbatimi i reformës në drejtësi. Eliona Thomaraj, kultura dhe arti shqiptar janë në zgrip mbijetese. Komende analizë nga Bardyl Bejko e gjithë bota uron negociatat opozita Joni Mallkon. Nga Luan Kurti, teatri ynë politik dhe zyrtarët burokratë të Brukselit. Nga Besi Bekteshi, karikaturat e çdo regjimi. Drafti ndryshime në kodin rrugor për patentat e huaja, pezullimi lejes së drejtimit mund të konvertohet në gjobja të gjitha risit. Dhe së fundi dosieri historik, dokumentet e CIA-s, Rusia kapi të gjitha institucionet në vitin 1952, jasi bëri për vete me Sheon dhe cilat ishin zonat që luftonin kundër regjimit. Kjo ka qenë edhe faqja e parë e gazetës sot. Ne do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pas pak me faqet e para të përditshmeve të tjera. Rikthehemi drejt për drejt, do të shohim tani faqet e para të tjera të përditshmeve të ditës së sotme, shtunë 30 qershor, ne kemi mbritur tek tema. Prokuroria nis hetimet për dekonspirim të aksionit. Basha në panik sot, tema, kreu i Partisë Demokratike nuk mbaj mend gjë, i referohet kësaj fotografie, pra që nxori Taulant Balla. 50 pyetjet e avokatit të Izet Haxhiajt që gjunjëzojnë Sali Berishën. Adi Krasta shpërthen kundër qeverisë, këta harbut janë çmendur. Antena brenda familjes, rubrika ironike e gazetës Tema, Saliano si reagon për Toyota Yaris, na ktheni parat të dorëzojmë njerëzit. Lulzim Basha po sillet si njeri në hall, shkruan me robaze. Artur Ajazi, ëndërrimtari Ervin. Alfred Peza, teatri si pasqyrë e raportit të politikës me shoqërinë, dhe Mira Kazhani, një xhiro me Toyota Yaris. E plot nga eurot në Toyota, akuzat e Bashës dhe fotografia para fluturimit në Holandja, skema e përdorur dhe pyetjet e shqiptarëve. Vrasja e Hasan Prishtinës në dosjet italiane, porositësi i këtij atentati pas ka qenë vetë mbreti zog. Adem Glavica, mos u mbështesni më te Shqipnia, na e ktheu pushkën me u vra vllai me vllan. Tirana është Belgrad e Belgradi është Tiranë. Do kanë qenë dhe titujt e faqes parë të temës.
Nga tema, kalojmë tani tek integrimi. Koncesione dhe korrupsion, kryemari qeveria po shkatron ekonominë me oligarkët e PPP-ve. Kryetarja e LSI-s në Washington jemi forca e parë politike në Shqipëri për zbatimin e standardeve për transparencën financiare, zhvillimi ekonomik, arsimi dhe siguria dhe shëndeti, fushat prioritare të LSI-s. Vasili Rama do të shpall fest kombëtare 26 qershorin për nder të moshapjes së negociatave. Mazhoranca të heq dorë nga propaganda dhe aroganca nga Shezai Rokaj. Kursimet e shqiptarëve bien me 250 milion euro vetëm në 5 muajt e parë të vitit 2018. Statistikat e Bankës së Shqipërisë. Shqipëria e 13 në botë për çmimin më të lartë të naftës, më shtrenjtë edhe se Gjermania, 110 lekë vetëm taksat. Shifrat zyrtare japin alarmin, ekonomia nuk kreditohet, bie ndjeshëm huaja për korporatat në maj, nuk ndodhte prej 3 vitesh. Skandali Ministrisë së Arsimit, diploma që nuk u njihet, ul pagat dhe fut në borxh 4.000 infermier, bëhet gati peticione. Spahiu, droga dhe trafiqet e palishme rrëzuan euron dhe tronditën ekonominë. Shifrat zyrtare, efekti psikologjik nuk ndikoi në rënien e euros. Nga integrimi, do të shkojmë tani të shohim faqen e parë të 55-s. Rama kërcënoi opozitën me kod mafioz. Basha, pa luftuar krimin, drogën, larguar politikanët e lidhur me krimin, negociatat s'do të hapen as në 2019. Negociatat i pengoi Rama, drejtsinë e bëri deg të ekzekutivit nga Sali Berisha. Skema e tarifimit në rrugën e Kombit si pagesë kamuflueme nga Sokol Kolgjini. Trafiku i qenieve njerëzore, dash Shqipëria s'plotson standardet minimale. Për parkingun tarracor të sheshit Skënderbej u shkatrua biblioteka kombëtare. Vasili Rama do shpall ditë feste kombëtare 26 qershorin për nder të moshapjes së negociatave. Kompanisë Fusha që do të ndërtoj teatrin kombëtar i zbulohen abuzimet. 1945, kur diktatori nuk lindte në tetor nga Kastriot Dervishi. Berisha zbulon planin ogurzi të Ramës për gjykatat e vendit. Rama dekoron ambasadoren është mbesa e sekretarit personal të Enverit. Të ishin edhe titujt e faqes kryesore të 55-s. Shkojmë tani të shohim veterani 24 vjet OBVL, Organizata e Bashkuar e Veteranëve të Lanç të Popullit Shqiptar, është antar e Federatës Europiane dhe Botërore të Veteranëve. We are NATO, ne jemi NATO, nga Halil Rama. Ngjarje kulmore në historinë e Lanç nga Raman Parlaku. Lanç epoka më e ndritur në historinë e Shqipërisë. E vërteta e betejës së Pojskës në vargjet e Poradecit. Një vlerë e shtuar për historiografinë shqiptare. Ushtarakët e tranzicioni në zhbërje e bërje të shtetit, Dimitër Ndrenika. Luftëtari Mato akoma nuk ka marrë statusin e dëshmorit të Adzeut. Burëresha Ramies Kuka, veterane e Lançit. Sport në vazhdim të sagës pasionit të bardhë. Të ishin e titull kryesor të gazetës Veterani. Numri i muajit korrik, ne shkojmë tani tek Panorama Sport. Messi dhe Ronaldo zjarr për duelin madhështor. Nëse kalojnë Francën dhe Uruguain, armiqtë e përjetshëm përplasen mes tyre. Argentina bën gati penaltit, Deschamps asnjë plan kundër pleshtit. Santos, Portugalia ime gati për luftë me Uruguain. Skaner për 16 të kualifikuarat, ja kush ka shanse për t'ja dalë. Brazili, Rivaldo shpërthen kundër gjermanëve. Klopp del në skenë për Pancerat, Lothar Matthäus, Löw duhet të ikë. Mbrojtësi, Imami firmos me Tiranën, realizova një ëndër. Opinion nga Ylliaga, botrori i të barabartëve. Kaosit e vllaznia ja debatet në bashki. Këshilltarët i quajnë lojtarët kriminal, Ademi i kam çuar në prokurori.
Këto ishin dhe titujt e faqes të parë të Panorama Sport. Ne shkojmë tani edhe njerë të faqja e parë e gazetës shqiptare. Infermierët na ullën pagat e çojmë në gjyq. Anomalia studentëve të viteve 2002-2006 nuk u njihet diploma e masterit. 4.000 profesionistë të shëndetësisë rrezikojnë përgjysmim rroge. Shoqata thotë se faji është i fakultetit, Ministria e Arsimit premton se situata do të zgjidhet. Betejë me armë në kinostudio i plagosuri nuk i pash atentatorët. Dyshimet e policisë nga plagosja e vjetër te droga. 36 vjeçari nuk e di motivin e sulmit. 23 të shoqëruar në komisariatin nr. 4. Barbie dhe Ken, dasma luksoze afër dita dreshajt. Detajet e ceremonisë modeles nga Kosova dhe hokeistit ku shuftua nga Tirana. Klodiana Shala, pengu më i madh i jetës. Hana Noka, një modele regjizore. Të gjitha në Bluetooth në brendësi të gazetës shqiptare sot si çdo të shtunë. Ndërtimet pa leje, kompensimi 157 pronarët që ndajnë fondin 167 milion lek. Robert Ndenika kam qenë dhe jam për një teatr të ri. Krasta, jo shembjes. Me syt nga gjykatat, koncesionet, abuzimet mund të ndalen me një mënyrë të re. U vra barbarisht në Itali, sillet në Shqipëri trupi i Angela Meçanit, flet i ati. Negociatat, Edi Rama nderon 4 ambasador, Basha dështim. Analizat e publikuara sot në gazeta shqiptare nga Deutsche Welle shkruan Miodrag Soric, Putini fiton, Trumpi jo, në lidhje me takimin Trump-Putin. Nga përparim Kabo, antarësimi në Bashkimin Evropian si lexohet jashtë propagandës së partive. Kjo ishte dhe faqja e parë e gazetës shqiptare, këtu kemi përfunduar leximin e gazetave kryesore që do të gjeni sot në treg. Shkojmë në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pas pak me hapësirën dedikuar telefonatave tuaja. Shihemi pas pak.